Ky vendim është përfundimtar dhe ka efekte më njëherëshë. U shpall sot me datën 10 maj 2024 në Tiranë. Komisioni i posaçëm i apelimit ktheu në detyrë prokuroren Antoneta Sevdari. Ky është rasti i parë i një subjekti që është shkarkuar nga detyra me vendim të formës së prerë dhe rikthehet sërish në sistem. Tashmë për Sevdarin, që do të ushtrojë sërish detyrën e prokurores, drejtësia u vendos në vend. Është shumë ditë e rëndësishme për mua si profesionalisht dhe personalisht. Ndihem e gëzuar që më në fund të arrita të marr drejtësinë që vlersoj që e meritoja. Sot është dita e drejtësisë dhe duke qenë e tillë unë ndiej dyfish përgjegjësinë që në vazhdim të mbetem e përkushtuar në shërbim të saj. Antoneta Sevdari në vitin 2018 u konfirmua në detyrë nga shkalla e parë, por një vit më vonë, pas ankimit të komisionerit publik, u shkarkua për shkak të disa problemeve me pasurinë e bashkëshortit. Ajo i u drejtua Gjykatës Europiane të Drejtave të Njeriut që gjeti shkelje në nenin 8 të konventës në rastin e shkarkimit të saj duke e cilësuar një vendim jo proporcional. Krahas dëmshpërblimit prej 25.000 eurosh, Gjykata e Strasburgut sugjeroi edhe rishikim të vendimit.